Si mujtë me... Basë ti jem su me si pak, unë jam su me shumë. Si mujtë me... Ti jem su me pak, unë jam su me shumë. Përgjigju të lutë pyetjes time. Si mujtë me lëpi atë që bështyve? Kush po lëpin? Gjithat bështym që hudhë me këtë shpi. Kush po lëpi? Si mujtë... A hynë me këtë shpi? Po lëpi, unë tani që ka marrë? Po pse hynë me këtë shpi? Po lëpi? A ke hynë me këtë shpi? Ka marrë me ngrejtë të djesën produksionit. Regjia! Edhe me ngrejtë të djesën time. Edhe me ngrejtë të djesën time. Osh interes reciprok. Pastaj ka marrë me ju ta kuju se mdoni fort. Bejti vejti që shumë. Me gjami në usë i masë. A po më ke fët dy blojqe. Tre bile. Po e diti që kam vët profila pas e di. Po e di unë dhe kapësh në gjiftarit e ku sarrasin po. Ato du ngotë sa të reja të bukra. Sma rasin mu po ma thuj një loj. Që e ke fitu me lore i pozit. Hike, hike. Si pëlqe mua bejti. Ka të so fama. A deshe mu zënë më. Që i kemi ndu, që i kemi ndu si e. A bejt shove, a bejt. Yes. O, pjesë, për që e ke këto syze, ti ke probleme dhe të mëdhaja? Të mëdhaja? E pra, janë shumë të mëdhaja. Unë kam... Parë si të mëdhaja, zë bërë. Kam i robin timun, lundë e kalqetër, i ka bërë. O, ken, i robin ka bërë kastile syze optike për kalqetër, se e ka numin e mëdhë, e ka minus. O, vlaj, po ti për tëri sa ke numër ka ishtë popë, se si manë që gjithë kohës. Se si manë tjeva, se bandam. Ja, ja, ke, i nënë syze të ja banë kështu. Varë se i ka për larë, ka për afër. I ka për afër. I ka për afër. A, për afër, ka për afër. Për larë janë larë, ku t'eshtë kështu, për afër janë... Ky, ku mërë ndaj një që atë gjëzdoj shumë, nuk e shëfë asyze, e shëfë asyze. Me që i ka për afër. Gjimin sot dhe këtë e e banë në nejme në tjene. Do t'a bëjmë një lojtë organizu me bashkur dani? Audiencë. Ta vërtetoj me të vërtet... Ostja famun, ty t'i ke vdek! T'i ke vdek, për bëllë! Po mirë pra me që unë kam vdek. Do t'a organizaj një lojt bashkë, ta vërtetoj me të vërtet që unë kam vdek. Po qene, në lume? Ta manë suma. Lojt organizume. Asi pik famun, ty. S'ta ma suma, zuaza. Nuk, kam frik. S'fiton do t'me mua, zuaza. Se pire në ofër. Kam frik. Se pire në ofër. Se dim që merdi apë, nda më partë. Ri afër se shkje budalashe për në. Kam frik se pone gjo. Prit. Prit se je pës breme ti. Misë me fut një rritë, me fut të një rritë. Po t'i shpatit. Shizera, më në pështia. Mu asier, asier për kokë mami. Filoj plasin. Shtu i qi. Kleje, pe që tha? E gjove që tha për... Ti dhe që s'ta fut njëri. O bosi, o bosi. S'ma fut njëri. O bosi. Se dy hile i kapa në tavolinë, unë kapa hile dhe pe që të fut njëri. O, e paska i më stesh kë ka bosi. Edhe pse jam me shumë pikë, jam me shumë pikë atë. Vere mirë, allë. Vere mirë. Vla, për në spim vere, mos e trim papinë. Po, po në vire. Ajde me bëjmë në i gjohë, domina, lozin domina si plesht. Ajde me bëjmë në i argetim du. Argetim? Ajde, ajde. Nuk dhe bëjmë si gjohë. O, fatir. O, fatir. Meri me limit, o, vlar. Sjap legun të, jo. Duk me ta vërtetu. O, sjap legun të, jo. Meri me limit. Arro, e ty të pjesësh. A, ty? Loz, dhe t'ja te ke frikë se da pitoj dhe t'o pitoj lek. Loz me më bëhë sa më. Je këtu më bëhë. Ja, mi me bëhë lajurave. Je shumë e forë, nuk të valet. Mirë, valet. E me u lirove nga zinqirë. Nga arkov, u lirove nga zinqirë. Që atë të një do t'i biru të një të një. Po vetëm nga i notis më sashonë. Duket se zune e bëhë, përnde, pa. Që qarë? Për qarë? Për birën. Për birën. Për shumë? Po më rëmë thash pas pimo, spiva më në fleta gjumë. A të thash është bira funë e da që më sotë e kërëvat një e kishtë këtë që e kërëvat një e kishtë këtë që e kërëvat. Lash moj të dyja ja dhash fatëmire i di kisha fut një në gjepja dhash. Na, vasës për bje të. Po thash ty të vasë, kishtë për bje të. Në kapja carimi më vla.